cât viosa. Nu că duam hidrocentralin, nu că duam aprișem toca. Lumenti janë koridor për emigrimin e llojeve. Kështu që duke ndërprer lumin me një dik, ky koridor nuk është më. Me habitate, me lloje, me gjitha këto vlera humbasin. Që kjo është ajo që ne kërkojmë me forcë, të paktën nga gjithë kjo që ne po shfrytëzojmë natyrën, pra të kursejmë një lumë. This is a rare opportunity to really protect one of the last wild big rivers. This would be an asset for Europe, but also a contribution to global conservation efforts.